do dalim edhe të mësuesi njerëzimit paraprakisht, çfarë ndodh me rastet kur të themi të dy palët, edhe mashkullore edhe femërore, nuk janë të vetëdijshëm mbi përgjegjësitë, mbi normat, mbi format e edukimit. Kjo është arsye që unë e përmenda në fillim dhe ndoshta fjalia është duke jo adekuate sidomos për hoxhën kur thash se feja ka qasjen e vet e nuk duhet të anashkalohet roli i sociologëve. Në fakt unë nuk dua të them që feja e neglizhon aspektin e pasi që mund të ketë edhe pasoja ndoshta. Patjetër, që prindërit të jenë të vetëdijshëm për këtë. Por nuk duket kështu kur e shikon në parakushtet, për shembull në lëndën e fikut, në parakushtet e martesës nuk duket se kushtëzohet martesa të zëmë me një nivel të caktuar të zhvillimit intelektual dhe arsimor që ai të martohet. Ndërkaq nga prizmi sociologjik edhe vetë hoxhallarët kur do ta flasin do t'i dëshirojnë martesat e tilla. Unë e proklamoj dhe e them shpesh herë, po të kisha mundësi, do ta obligoja që çdo i ri dhe e re që martohen të mbajnë një kurs trajnim 6 mujor në mënyrë intensive për të kuptuar rolet që ata do t'i kenë si bashkëshort fillimisht dhe pastaj si prindër në rand të dytë në kuptimin e shtritjes, por në rand të parë në kuptimin e prioritetit në jetë se çfarë do të thotë të jesh prind. A kemi raste kur shumë çifte janë të paafta për të qenë prind, jo pra biologjik, po për të qenë prind edukues, pra për ta marrë këtë rolin e prindërimit, atëherë në realitete fletë se po. Kemi plot që meritojnë të mos e kenë këtë epitet. Janë të rinj, janë të pagatshëm, janë të papërgatitur për këtë rol dhe për këtë detyrë. Pse e themi këtë? Sepse ka të rinj dhe të reja që martohen dhe akoma jetën e tyre romantike kanë prioritet. Që romantizmi dhe prindizmi ndeshen këtë rast. I pengojnë njëra tjetrës. Nuk them se ndalohet e para për shkak të dytës, por e para e pengon të dytën të zhvillohet. Pra nuk i mund të jesh prind i mirë dhe të jesh ai adoleshenti, ai djali i ri, ai vajza e re, të cilët të lozin e qarkullojnë, dalin në për mbrëmje festive, muzikore, në për gjëra të ndryshme në jetën e tyre. Pra me fjalë të tjera, mund të mos duket kjo çështje ndoshta shumë mirë e shtruar, nëse themi se vërtet jo të gjithë janë të aftë për të qenë prind. Dhe jo të gjithë janë jo të aftë, që nuk kanë aftësi intelektuale që të aftësohen, por arsimimi me ta, edukimi me ta, si prindër nuk kanë ndodhur akoma, dhe ata vetë nuk e kanë shtru këtë temë, nuk janë përgatitur intelektualisht ta zëm, ose edhe psikologjikisht që të marrin këtë rol dhe këtë detyrë në jetë. Ne, për shembull, sikur e themi, namazi nuk mund të bëhet pa abdes, e abdesi nuk mund të merret në gjendje normale pa ujë. Këto janë ato kushtet që vijnë rend. Pra ne në esencë nuk është se për të falë jemi të ngushtë të lidhur me ujin sa i përket namazit, por jemi të lidhur me abdesin, ndërkaq abdesi është i lidhur me ujin. Ne pra me rolin si prindër, pra po të ishte çdo i ri dhe çdo e re që martohen të vetëdijshëm në mënyrë të mjaftueshme për këtë detyrë dhe po të ishin të aftë që t'ia ndajnë vetes kohën edhe gjitha kapacitetet e tyre që i kanë edhe intelektuale, edhe morale, edhe materiale për të qenë efikas në këtë çështje, besoj se gjërat do të ecnin shumë më mirë, shumë më pak do të merreshin pastaj institucionet e edukimit, me edukimin e fëmijëve, për të mos thënë edhe me riedukimin e tyre nganjëherë. Shumë më pak do të kishte rol rruga, më shumë do të kishte rol familja, shumë më pak do të kishte nevojë pastaj që kur të rriten të jenë
organet e rendit që ballafaqohen me ta. Pra, policët ma pak do të kishin punë, gjykatësit, prokurorët ma pak do të kishin detyra, sepse njerëzit kur zhvillohen dhe edukohen nga prindër të ndërgjegjshëm dhe ata pavarësisht anës psikologjike të fëmijëve që ndryshojnë dhe secili prej tyre e ka filozofinë dhe psikologjinë e tij personale, aq më tepër kur prindërit dëshirojnë që të kenë më shumë fëmijë. Megjithatë, nëse secili prej prindërve e luan rolin e duhur, atëherë mund të thotë se vërtet shoqërisë po i kontribuon duke i lënë pasardhës të mirë pas vetes.